Jemi këtu me skulptorin Gaz Gega, i cili së fundmi ka realizuar një vepër që është instaluar në oborrin e shkollës nëntëvjeçare të fshatit Hamil. Është pikërisht statuja e luftëtarit legjendar Adem Jashari. Gazi, nga e morët iniciativën për të krijuar këtë vepër dhe për ta vendosur pikërisht në shkollën e Hamilit, ku ne e dimë që aty jeton një komunitet kosovar i vendosur që prej viteve 20 të shekullit të kaluar? Po, siç e thatë dhe juve, aty është një komunitet kosovar, ka djem të plak, domethënë, Shkëndija lindi nga këta djem të komunitetit fshatit Hamil, me në krye zotin Aki Gurguri, që ka bërë një përpjekje të paparë, një përpjekje kolosale, po të themi, për këtë vepër. Dhe ishte një nder për mua kur ma detyruan këtë vepër, jo ma detyruan, po kur ma lanë mua këtë për ta bërë unë këtë punë. Ishte një nga kulmi i karrierës time, besoj, dhe unë e punova me pasion, me dashuri, ashtu siç ai heroi ynë kombëtar ka dhënë, ka flijuar komplet familjen, vetveten dhe i dhash një përkushtim tamam si i takonte atij heroit ton kombëtar. Vura re që dje në oborrin e shkollës ishte mbledhur një grup i madh luftëtarësh, veteranë të UÇK-s, kishte banorë të fshatit dhe njerëz të tjerë të cilët e inauguruan veprën. Përshtypjet nga ceremonia e djeshme, ju si autor, çfarë ju bëri përshtypje, çfarë pat dje? Po, një pjesëmarrje jashtëzakonisht e madhe, e ngrohtë, ishte shumë kosovar, gjithashtu edhe nga komplet nga komuniteti i fshatit Hamil. Po si ka mundësi, sepse mua më bëri habi një gjë tjetër. Shumë ne jemi në media nuk e morëm vesh për këtë event. Në bashki një veteran të shtin tek parku te Shatërvani dhe hidhet menjëherë te faqe bashkisë. Pse nuk u bë ky event kaq i rëndësishëm dhe kaq patriotik? Nuk u shpërnda në qytet, nuk e mori vesh media, nuk u shpërnda në faqet e bashkisë apo në faqet e autoriteteve tjera. Kishte prezent nga bashkia dhe dhanë ata ndonjë kontribut? Po, ishte zoti Nistret Abdullai nga bashkia, edhe i ka dhënë një kontribut të fortë dhe e përshëndes dhe Nistretin. Pjesa tjetër nuk mund të jap dot në një mendim, nuk mund të flas dot, nuk e di si përse ndodhi kjo për një ngjarje kaq të madhe që për mua kjo është një ngjarje historike. Një përgjigje të vogël do t'jap unë Tiku për këtë. Vetëm Aki Gurguri ka qenë i interesuar, i vetëm individ pa mbështetje ekonomike, është drejtor televizionit apo dhe ka kërkuar një bashkëpunim me mbështetje mediatike. Por ishte ai ishte individ, jo iniciativë pra, shtetërore. Kjo ishte një iniciativë private, e financuar privatisht, dhe pavarësisht se bashkia kishte një përfaqësi përsëri, qoftë edhe nga pikpamja e mbështetjes mediatike, ishte shumë e vakët, sepse unë e pash si ngjarje në faqet në Facebooket personale të njerëzve. Nuk është se ishte diku, domethënë, zyrtare. Një opinion në përgjithësi, domethënë, si skulptor për zbukurimin dhe dekorimin e Fierit me këto vepra nga arti. Si të duket Fieri, domethënë, si skulptor? Opinion për mua, unë po e shikoj dhe vetveten, kjo më duket një jo mbështetje kundrejt artit, më duket si njerëz të lënë në harresë, që neve nuk kemi as popularitet në Fier që të na njohë dikush, që kemi bërë vepra nga Greqia dhe s'kemi lënë vend pa punuar në vendet botës, më shumë na njohin andej se sa këtu në vendin tonë. Po kjo për neve nuk është zero para gjithë asaj pune kaq të bukur që doli për heroin tonë të madh kombëtar. Skulptori i njohur Gazi Gega ka realizuar skulpturën e heroit kombëtar Adem Jashari, e cila është instaluar së fundmi në oborrin e shkollës nëntëvjeçare të Hamilit. Kjo vepër artistike përfaqëson një simbol të fuqishëm të sakrificës, lirisë dhe qëndresës shqiptare, duke sjellë figurën e komandantit legjendar më pranë brezave të rinj. Iniciativa për realizimin dhe vendosjen e skulpturës u ndërmor nga Haki Gurguri, me origjinë nga Hamili, i cili luajti një rol kyç në organizimin e këtij projekti. Ai arriti të mbledh fondet e nevojshme fal kontributit dhe solidaritetit të komunitetit kosovar të zonës, duke dëshmuar dhe një herë lidhjet e forta shpirtërore dhe kombëtare mes shqiptarëve kudo që ndodhen. Ceremonia e instalimit u zhvillua në një atmosferë solemne dhe plot emocione, ku morën pjesë qytetar, përfaqësues të komunitetit si dhe autoritete vendore. Në këtë aktivitet ishte i pranishëm dhe Nusret Abdullai, nënkryetari i Bashkisë Fier, i cili vlerësoi iniciativën dhe theksoi rëndësinë e ruajtjes së kujtesës historike përmes artit dhe edukimit. Të pranishëm në ceremoni ishin gjithashtu dhe veteranë të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, prania e të cilëve i dha aktivitetit një domethënie edhe më të thellë historike dhe emocionale, duke nderuar sakrificën e Adem Jasharit dhe të gjithë dëshmorëve të lirisë. Vendosja e skulpturës së Adem Jasharit në ambientet e një shkolle ka një domethënie të veçantë, pasi ajo shërben si burim frymëzimi për nxënësit dhe si një mësim i gjallë mbi historinë, sakrificën dhe idealet e lirisë. Kjo vepër mbetet një pasuri kulturore dhe kombëtare për Hamilin dhe më gjerë. Ja, ti letë dheu i Kosovë! Ati! Zbulimi e komandantit legjendar, Qendër dhe Pro! Që e zonë edhe pak, e.